Das macht mir sick, die Kuritice schon der Wind. Hey, a ti e mos rivet, rrim se pashku ne për net. Shumë të shocin ti mirë pres, nuk ja të shkoqin dhe i mëngjes. Shumë të mi, unë shumë i du, e ata më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndonë, gjitha gjyra të pashki për. Shumë të mi, unë shumë i du, e ata më shumë e doj. Nuk ka që që ne në ndonë, gjitha gjyra të pashki për. Jemi kthyer në studio. Ashtu si paramërova sonte kom studim mysafir shumë veçantë. Një mysafir veçantë për thon aspektin spiritual dhe shpirtëror të anë për arsyesh një anë zollare si djeg shumë. Edhe me cilën ju më gatsh më fol për te temave shabllon. Sonte në studio është Hoza i ndërruar me Nisrama. Hoza më ndërruar me Nisrama mision. Jam ndërruar Allahu ta mirë se jeni falënderit shumë. Falënderit shumë për kohën e konsideratën të ditës që jemi në muin e bekuar të çajit Ramazanit për veç obligime si kinë si imam, edhe ndaj besimtarëve. Falënderit shumë për konsideratën. Falënderit për mundësinë, edhe pse padyshim kam pasë vëtesa tjera, nuk kam ujtë mjë përgjith, kërkoj falje për ata që më kam fëtu, po që dashtë i Zotit që të ti mardhë, shpesoj që të kalu nga mirë. Falënderit shumë. Hosë, po du më folë në aspektin azyrimit për te kërnizave, privimit, nga ushqimi edhe zërat e përditshme. Azyrimi bjen si obligim, si ga dëshmëri e njëriut për adhërim dhe i Zotit, edhe cilë është mesajin brenda kësaj, ashtë esenca përvimi nga ushqimet e përditshme, apo përvimi nga ushqimet e përditshme bën njerin më shpirtëror, më spiritual, më të gatshëm në meditim, në mendim, e në ashtë në vetë reflektim. Po, qasja kërshia agjerimit në këtë mjë që shtje bërë, është pikrisht qasja dorë. Në më thonë, të shkojmë për te i formalitetit, për te i asaj që është si përfatsorës, që shkojmë një objektivat madhore që synën të realizohen për mes këti adorimi. Zotën Islam është kështu, të gjitha kërkesat që Zoti Gjellewale ka kërhu nga një në Islam, pavarësisht në vëprim apo në praktisje, realisht janë mjete që përmes tyre synuat realizimi objektive madhore të cëtë i japin kuptim dhe përmbajtje jetës tonë. Kështu është agjërimi, kështu është besimi, kështu është namazi. E gjitha adhurimet e tjera. Ma di këtë gjymë edhe decidivisht të shuar edhe në Kur'an. Në ajete që flasin për agjërimin, Zoti përmen devëshmërin, Zoti përmen vetlimin, Zoti përmen falëndrimin, Zoti përmen madhnimin. Në këto e në ato që realisht synuan të realizon. Me një thënje, Muhammed Esëm ka thënë, aj që nuk braktis fjallë në ligë të vepër në keqe, Zoti s'ka kërku nga aj të braktis ushqime dhe pijen. Në më thonë, ushqime dhe pijen janë mjete që ti përmesurit demonstran, manifestan të që ka të saktuar. Dhe unë konzroj që një nga mesajet më të rëndësishme të agjërimit janë, ose një nga ato është mesajet vetë disus, që i japë kuptim njëriut, në kuptimin e asaj që ja përsaktojnë pozicionin kush je ti. Ne kemi nevoj që ta kuptojmë kush jemi ni, ta njëmë vetën tonë. Në dinamikin e jetës, ne shpeshherë ndoshta mund të prekemi nga arroganca, nga mendjemallësia, nga pankopsia, ndoshta edhe nga tendenca që të kemi edhe cilësi hyjnore, se jemi të pamporë, kështu me radhë. Vija agjërimi dhe na tregon se i dobtje. Do më një kafshat e vogël do të bëson, një etje e vogël të ligë, ki nevoj të vijë iftari që të ushqesh. Ky je ti, i varën nga rrethonat e jashtme, i varën nga ushqimi, nga pija. Prandaj njohja e vetvetes përmes këtij veprimi është mendoj një aktet i rëndësishëm, veçanërisht në kohën tonë ku njeriu veç e ka një arrogancë që historikisht nuk e ka pasur deri në këtë nivel. Pastaj gjithashtu nga mesazhet vetdijsuese të agjërimit është se agjërimi jep forcë njeriu dhe i tregon sa i fortë është. Ne shpesh në ballavaçim me sprovat e ndryshme këtë botë, me sfidat, ndoshta nuk e kuptojmë sa mi të fortë. Nuk e dim sa kena mundësi. Shpesh të dorëzohemi, nuk mojene, nuk dijone, jo është e pamundshme. Vija gjimë me tonë se e mundshme është. Nëse ki mundësi, për shkak me lënë ato që ka është realisht jetike për ty, bazike për ty, më ne që tjerat janë shumë atleta. Nga se konsumimi i ushqimit dhe pijes është e natyrshme, ndërsa gënjeshtra është e panatyrshme. Apo lakmia pasuajse tet është e panatyrshme. Çështet e pamorashme janë të panatyrshme. Dhe ne shpesh herë gjunzohemi kashit të panatyrshmeve dhe bëhemi fatkeqësisht pjesë punëve të tilla. Vije Ramazani për të na bindë se ne jo që kemi mundësi të largohemi nga të panatyrshmet, por kemi mundësi të largohemi nga të natyrshmet për të marrë fuqi që të largohemi pasaj nga të panatyrshmet. Dhe mendoj që kjo rikthimi i kësaj fuqie, rikthimi i këti optimizmi të njeriu dhe një shpresës është më se e domozoshëm për njeriu në bashkohor. Ne sot shumë që njerëzit kanë varësi fatkesin nga rëthonat të shumëta,
ne shqetësohemi për një rënje të Facebookut, ne mërzitemi për një wireless, ne mërzitemi për shkak të një çështje shumë thjesht. Dhe më ka pëlqyer një psikologë amerikane, tash nuk kujtoj të emrin e saj, por është e njohur shumë. E ka një libër e ka shkruar për këtë çështje, don pse jemi bërë kaq të dobët, pse jemi kaq të brisht. Dhe e nis storin e librit të saj me rastin e vajzës së saj, e cila kthehet për shkollës dhe e mërzitur, e thyer, e dëshpëruar, thotë çke, çfarë ka ndodhur, ta mendova që sinqerisht e ka godit dikush ose e ka fyrën dikush, nga se gjendja e tillë e thyrjes shpirtërore nuk mund të vijë si pasojë diçka të rëndom, të zakonshme, apo diçka tepër e pazakonshme. Dhe tha, nuk mundem me tregu, ka ndodhur diçka shumë e madhe, po tregu çfarë ka ndodhur, ta para mendonon çfarë ka ndodhur. Shokët e mi po shkojnë kino pa mua. Shfarinia, është të shikoj që denote, do një pamundësi me shikuar një film në kohë caktuar e thën shpirtërisht, e gjynëzon. Do thjesht fatkeqësisht rrethante shumë të jetës tonë po dërgojnë mesazhe negative tek shpirti jon, tek mendja jon. Ti nuk mundesh, ti i varrën, çka bën pa kët, çka bën pa kët, e kështu me radhë. Për t'u kthyer realitetit, origjinës tonë, se ne mundemi, jemi më të fortë, ne duhet t'i dominojmë situatat, jo ato ta dominojnë neve. Ne duhet t'jemi në përsi të rrethonave, jo rrethonat nën poshtë neve. Dhe njohja e kësaj gjendje role që Zoti ka krijuar njerin të nuk është lehtë të arrijet. Via xhirimit na ndihmon në këtë proces për t'na treguar se ti jo që mundesh pa një film, jo që mundesh pa një wireless, jo që mundesh pa një telefon, ti mundesh pa bukë, pa rëmëna, ti mundesh pa ujë, ti para mundesh pa këtë e kështu me radhë. Prandaj e rikthen njeriu në bazën e tij, në originalitetin e tij, në shumën e tij për ta forcuar pastaj dhe për të qenë i gatshëm për të ballafaquar me gjitha sfidat e tjera të jetës. Oz, pikërisht që po flasim të dinamika. Sa është i domosdoshëm sot azhërimi për njeriu modern? Për njeriu në cilës shë përmarës shëtësot për qështën të valesit, për njeriu në cilët sot modelit e jetës, dveshës, të shimit, zdëzohat, dirizonat, më intime ja përcakton televizionit edhe ato që asuhin media. Kur sot ona shpirton, shpirtnore njeriu, me cilat kriza së balafasot sot, sot ndikon azirimi pikrish në vetë reflektim ose në përmbjeve në vetë vete, në vetë mi, në qështën azirimit, reflektimin edhe njojnë e vetë vetës edhe të shpirtit. Dëgjo, nga kriza që njeriu sot më ballafaqohet sipas shumë studiuesve që kanë konstatuar për këtë njeriu, një nga ato është se njeriu e ka humbë ndjesinë për kërkimin e kuptimit. Domthonë, në shumë gjëra ne bëjmë pa kuptim. Thjesht të rriqemi nga masat, të rriqemi nga kujta, nga epshi, nuk ka kuptim. Ndërsa ne e dimë se njeriu është krijesë e krijuar për ta kërkuar kuptimin, për t'i dhënë përgjigje fjalës pse. Dhe mon, tim fëton emision, thëmë pse, po me full për Amazonin. Nuk ka marë pa kuptim, ardhë jem ka kuptim, ka përmbajtje, ka domethënje. Dhe kështu njëri duhet me organizu vetën e ti gjithmonë në kërkim të kuptimit. Edhe kur të ha buk, ka kuptim. Njëri nuk duhet me ngrënd buk, vetëso për të ambush bakun, ka kuptim. Unë e ha buk, nga se më duhet energjia për pun tjera. Dhe mon, ka kuptim buka ime, ka kuptim, dhe më thonë, edhe argëtimim, ka kuptim edhe levizja ime. Edhe braktisja ushqime dhe pjesë ka kuptim. Prandaj aspekti shpirtënor i agjerimit në radhë të parë është se e rikthen në vëmendje të njeriu kërkimin e kuptimit. Pse s'po han buk? Pse nuk e bën ti këtë punë? Në kujtim, edhe në azhërim, edhe në pozicion. Normal, shumë është më rëndësishme me të thyë në kërkim të kuptimit, unë kërkoj kuptim. Nuk mund të jem për shembull bi i rastit. I turmës, i masës, jo. Zotë në ka kryuar gjithë kush me domethënë adënën e vetë posaqme. Gjithë kush i ka kërkesën e vetë posaqme. Prandaj, agjerimi, si kur se ka dhe merit, t'jep një kuptim, t'jep një përmbajtje, t'jep një fuqi për t'i stutje. Prandaj, edhe Zotë i manuar, me gjithë autoritetin e pak kontestushim që ka të këbesimtarët, arsyetohet pse e ka bërë obligim agjerimin, për t'na edukuar në kërkim të kuptimit. Zotë i se ka obligim t'na tërgën pse duhet mës me hongër. Mjafton si autoritet i pak kontestushim, mos hani buk dhe ne në bazë të besimit i nënshrohemi. Me gjithë këtë autoritet të pak kontestushim, Zotë i manuar tërgën, one po kërkojnë nga ju, që të braktis një ushqim në pijen për këtë, për këtë, për këtë, që të mësojnë njëtë në juaj, gjithë mund të kërkën një kuptimin dhe arsyshmin e veprimit, pavarësisht a bëdhë fjallë për veprimin, a bëdhë fjallë për braktisjen. Andaj, ozë, sa ndi këmëthu me folë këtë pjesë pa unalë, cëla të rastet prishët azirimit, cëla mosh kjo, me folë për te këti konceptit për cëllën flasën, po flasën për ato të mbranshmen edhe mesajin. Ozë, kur konsiderot për një azirus që ka kry misionin e vetë?
30 ditëshe, na po flasim për te privimin nga ushqimi, kur konsiderot, çka pritet për një azhiruesi që në fund të Ramazanit, cëla tjerë në ato vity, cëla është e mjallë, cëla është e më shefta, për cëllën e ngarkon zoti robin e vetë, për cëllat folim deri stash në pika të zgjata, për du në aspekt konkret, kur konsiderot që si azhiruesi, ka rri ta krysh misionin 30 ditor në përkushtim ndajtë madhit zatë. Jënë dy gjëra më rëndësi që duhet të arrijen, i ndërua vëlla Fidan. E para, agjërimi e organizon ditën e agjërusit. Do mund, tash ne hajmë buk jashtë takuës zakonshme. Definitivisht. Në sifër, hajmë buk jashtë takuës zakonshme në iftar. Gjatë ditës nuk hajmë buk. Është një lloj organizimi i jetës tonë përmes shkafit, përmes adhurimit. Do thotë, ne duhet që të edukohemi tashmë që adhurimi si koncept i rëndësishëm i raport me Zotin të ketë ndikim edhe në organizimin e tonë. Që ka përshamë edhe namazi e organizetën, tregon kur më zgju, kur më fletë, kur mecë. Dhe më thonë, në barë nga një kas, dhe nga një, dhe më thonë, po thëmë kërtimisht, organizim i jetës në bibazën e rëthanave të përishmërisë materiale, në një nivel tjetër të organizimit tjetës që në kuptën aspektin shpirtuar dhe aspektin mendor. Ta është fuqia organizative jetës, nuk është materiale, por është shpirtuar dhe mendorja. Për ti, materiale pastaj është shfrytëzuese, që ne shërbime të, por ju ndikum i presaj. Dallon, domthonë, qasja. Sot njerëzit ndikojnë nga materiale. Dhe ajo më tepër materiale i konsumon njerëzit se njerëzit materialin. Ne kërkojmë që të ngritemi mbi këtë nivel, që të konsumojmë dijen, të konsumojmë shpirtnorën, të konsumojmë njerëzorën, ndërsa ta përdorim materialin në shërbim të kësaj. Dhe agjërimi vjen për të na rikthyer në këtë organizim, nga ky kas i materializmit, nga ky kas i pangopsisë, i vrapimit të pakuptim ka shti kësoj bote. Mjaftojnë 30, a beson që ka sinceritet edhe i mjaftojnë njeriu 30, edhepse moment qasti është mbreti botës, vyni se kanë nga pjesë, edhe zoti vetë thotë nuk ndryshon gjendja jote, deri saj vullneti tina ndryshon zamër në gjendin tone. Kërkimi kësoj, si komentojnë, ka shumë njerëzë, lizerus fetarë që në shumë agresiv të banë, që ti ja, po ti të ratë zezat i ke bëti me të mëjtit, po ti e bon këta, ti e bon këta. Për vetë shpirti edhe kërkesa njeriut kërkon vetë vetë e dinë që nuk është drejt në besim ose nuk është drejt në ato jetën që e bon. Por nashta për këtë rëdhë ditë shë kërkon reflektim, kërkon dim nga i madhë zotë në rikëthimin në mudhën e drejt në ato që konsiderohet besim. Sa ndikon kjo pjesë? Sa është e shajtë, sa është e mirë kjo pjesë të rëdhë ditore, edhe duhet parazgjikohen tjertë, ose ai tjetëri, ose ai tjetëri. Për shkak se këtë rreth dysh kërkohet si reflektim, menuhat, sigurisht që s'një janë dalon. Unë jam për njerëve që azhiroj, jo që bëjë jam besimtar, po në këtë rreth dysh i frukente këtë ti e njerës, një rreth si besimtarve, që momenti ishe të fali, ishe që cimë shpirtnore t'yne, ishe reflektimin e t'yne dhe bon mu dalu prej jetës për dysh me që i kje dhe t'vi një sekon në orë dherit e reflektimi. Si komenton këto zona, a da konzideron që duhet në konë që ka së rigoroz të njerë të zemrat atë reja që dojnë me përvu këtë shije. Unë mendoj që marrja me tjetrin është tregues i keqkuptimit të fesë. Dhe më thonë, për atë sot dikush e harron vetë vetën dhe mirët me tjetrin, kjo është tregues se kjo realisht se ka kuptu finë që shduhet. Feja në këthen ka vetë vetja, që të përmjësëm raport me Zotin. Feja nuk është forcë legitimuse për gjyku tjerët. Lërga saj, nuk ki drejtë, nuk ki drejtë. Madje Allahu i madhnuar edhe vetë dërguar ti ka thonë ti e thjesht një thirrës, ti e thjesht një njeri që ka njerëz të tërhiqur vëmendjen nga gabimet dhe ngarkimet eventuale. Reflektimin e kanë me Zotin. Prandaj për shkak në Islam tek ne nuk ka ndërmjetësues. Nëse don mi fal mëkatet nuk vjen te hoqja, nuk rrefesh te kune. As nuk ka kush më tregu çka ke bëu. Absolutisht. Kjo është një akt shumë intim, shumë privat mes te me Zotin ton. Ati rrefesh, nga se edhe e nënçmimi para Allahut është kënaqësi. Përbuzja e vetvetes ka shi Zotit është nder. Për shembull, para çdo kujt që rrefesh për mëkatet tua, ndihesh i fyer dyshysh, i fyer dyshysh. I friksuar se të armën ta keq përdor, përveç para Zotit. Kush e ka pru këtyre para Zotit manduar kënaqet. Shikoj kur biesh në sejt thosh o Zot, unë jam një rob i shkretë joti. Unë jam një dobët, unë e prap bëj gjinoa, unë e di, po ti ai që vazhdimisht për mua kujdesesh, ty çu falëndrimi. Mi fal këto rrodhë mëkatet. Do të tentoj që mos ta bëj në të armën. Do të tentoj që mos ta bëjnë të armën. Shikoj, Muhamedi Alsam kur kërkon të falje, është një lutje që quhet Zotniu i kërkim faljes. Don formulimi më i kompletuar i kërkim faljes ka shi Zotit apo. Dhe çka thot pejgamberi Alsam? U ana ala ahdika wa'dika ma istata't. Una karshi premtimit tën dhe karshi besës të dhën ty me sa ka mundsi po mundem ja dal Muhamedi Alsam. Prandaj është çështje mundësie, është çështje përpjekje. Ne e dim që kur nuk mund me la borqin para Zotit. Ne s'munim me la borqin prindve tonë.
për përkujtin që e kam bërë. Me çka t'i alon borxhin babës të nënës? Me çka alon borxhin? Me çka kimë la? Absolutisht. Limo para Zotit. Prandaj nuk është çështje, nuk është çështje larje borxhesh. Nuk është çështje barabart 0-0. Zoti këtë se kërkon. Ka se këtë s'mund ta bëjmë as për synin ton, as për veshin ton. Ne kërkohet nga ne përpjekja. Prandaj të gjithë jemi mëkatar. Të gjithë kemi lëshimet tona. Vjen Ramazani që sigurisht e cekë, e para që të në edukon në organizimin e jetës tonë me vlera morale, jo me aspekte materiale, e para dhe e dyta pikërisht kjo që e cekë. Nga se në të gjitha kërkesat për të agjëru, ka një joshje në fund, nëse bëni këtë, e keni këtë. Emruesi përbashkët i joshjeve hyjnore për të agjëruar është, jo fali mëkatet. Pse? Për faktin se mëkati është problem, mëkati është shkelje, mëkati është dalje nga besa, mëkati është dalje nga premtimi, edhe agjërimi është akt ku ti këtë e pranon para Zotit. Jam i gatshëm, o Zot, jam që të pajtona me ty, që të jem mirë me ty, që mos të humbi ty, që të kthejmë rrugën tone. Jam i gatshëm bukën me lon, jam i gatshëm ujin me lon. Nuk ka akt më sublim se kjo, vëllai, fitën afton. Kjo është një zotim para Zotit, pa, para mesazhin e saj. Patjetër, patjetër, por është edhe një është e prem dobësia, nga se ti e thua Zotit, s'kam çka lë më shumë. Po s'kam çka bëj më shumë për ty. S'kam më bë më shumë ne. Për shembull, çka mundesh më bëj për dikën më shumë se mos më hungër buk. S'ki çka. Si çeni e zvallti. Çka kimë bë kur gjë? A ne ti thua Zotit tën që Zoti jam. Unë s'po di çka më për ty. Para më don ti s'dvim parat. Me don shtëpi nuk duhet absolutisht. Po e bën një akt sakrifice me më të shenjtën time, më të dashën time. Bukën s'po për ty. Çka më bë më shumë? Për më tregu se ti po dushëm. Po s'për më dalin te temat e tjera me sfuxurasin, si të kam këtu më fol për shumë tema tjera. Po duam nal me përfundu te këtë pjesa. Si ho, si imam, sinjori Pjozullar, si vol për te këti konceptit pak ma dzonë, cëli këshme si mesajës, si tri këshillat të tua për këtë njerës, si dojmë me përjentu në ndryshë Ramazanën dhe kuptu esencën dhe mesajën të mirë fill të ti, për te i privimit nga ushimi. Po, me që, për me tri, po, sa dush, ozë, jo, po, unë e mora në shemlin shablon, që kemë në ashtë i parë, tri. Unë, po du me thonë, e para, ndaj ko e të meditash për mirësit e Zotë ndaj teje. Çdo mirësi që e ki, çdo begati e ki nga Zoti. Shikoj sa i mirë është, sa i kujdesshëm është, sa i butë është. Domthon, kena nevojë që më shumë të kthehemi ka Zoti në kuptim të njohjes, në kuptim të reflektimit, kuptim të begative që ai jam ndaj neve. Shikoj, nuk i duhemi absolutisht, i vetmi që ti pa asnjë interes, pa asnjë kthim, pa asnjë kërkesë është Zoti mënduar. Prandaj ne kemi rënë që ta shohim këtë aspekt të begatimit. Fatkeqësia është vëllai tan se njerëzit begatimin në botë sot e konzumojnë siç është normale. Për shembull, nëse unë marr frym, i them Zoti po ta mësoj marr frym, po normale është me marr frym, nuk është normale. A e ka bu normale? Prandaj sa më tepër i vlerësojmë begatit dhe ruhemi nga normalizimi rutina, do të jemi mirë afton. Nga se vlerësojmë më tepër dhe jemi aty për falëndrimin e Allahut mënduar. Prandaj ne duhet që çdo begati që Zoti na jap, ta kuptojmë se kjo mujt mos më pas, ai ta ka dhënë. Ka mujt. Prandaj edhe Muhamedi s'më ka porosit që në çështje kësaj bote gjithmonë shikoj dikon që është më poshtë se ti, më keq se ti, do të shohësh se je privilegjuar dhe i begatuar. Çështja e dytë që jap fuqi dhe jap përmbajtje dhe kuptim dhe cilësi agjërimit tonë është ktheu ka vetja jote. Kush je ti? Çka je duke bëti? Nuk karshi begative, karshi mirësive. Për shkak të ka dhënë Zoti mendjen, sa e ke përdorur. Ta ka dhënë Zoti gjuhën, sa ke këshillu me të, ke pajtuar, ke porosit me të, e sa ke ngatruar me të. Ta ka dhënë të synin, e kështu më radhë. Kemi nëjë që për kësi këthim ka vetvetja, jam i bindur se ajë që këthet ka Zoti ti me begati, këthet ka vetvetja ti me dopsi dhe lëshime që i ka e kështu më radhë, nuk do të këtë ko më marrë me tjerët, do të duket vetë një qene që ka nevoj më marrë me vetën e ti, si kurse kanë shku të një djetari, kanë thonë që ka mendon për filonin, ka thonë së kam përfunduar ende me vetvetën që të klasë për filonin, jam ende në proces të përmisimit të vetësime. Dhe me ne qështja tret me që përmenim, që ja, domon kuptim agjërimit është ti njom objektivat e agjërimit. Për te braktisë së ushqimit dhe pijes, domon tek falënderimi, tek mirënjohja, tek dhëmshuria për të kuptuar se si i bën kur dikush nuk ka më hungër buk, jo nga agjërimi, po nga skamja, po nga varfënia. Në ashtu dhëmshuria nga se ka frikë që dhëmshuria sot në botë fatkeqësisht është në rënje sipër. Domon egoizmi po rritet,
individualizmi po rritet, realisht pamet e të mërshme, të frishme, të vdekës nga uria, të luftrave, të gjakderdhve, janë bën pamet filmike, ma te persoan realitet që pëndodh, i shikujem një lajme, i shikujem aty, dhe jemi duke ngrën bok, duke pi qaj, thu se nuk pëndodh fara asgjë. O mene që kjo është shumë shqetësuese. Njeriu kur shef pamet tilla, fëmijë që vdesin nga uria, edhe pse janë larg, nuk prish punë, nuk janë ndoshta feja jote, nuk janë gjyrat, s'prish punë. E rëndësishme është njeri, ku është dëmshëria, ku është përkushtimi, ku është njerëzorja që kemi noi t'i kthemi asaj. Pardje, më bani pjesë monologut për çështën e Ramit. Na kthehet shumë po. Po, sa duhet shfrytëzohet muaj shejt Ramazanit për falje. Ne jemi njerëz. Unë e parë pjesën e monologut e pas thash në iftar zakonisht kushtroni iftarit, iftari para është i dhimbshëm për ne, për njerëz që nuk i kanë prind. Kujtohen njerëz që nuk janë. Por më shumë niftarin e dytë më shumë ndihmti me njerëz që fatkeqësisht nuk komunikojnë. Me të vdekurin e din, çani selam, një mesazh, një lutje. Për çfarë sa duhet shfrytëzohet ky muaj i shejt Ramazanit ty ditë përveç simbolikës, Islami fatmirësisht koza gërshëtohet në disa tradita tona të lashta. Patjetër. Që është i sytë, por kjo gërshëtohet. Dashti s'dashti me pranu, se pranum ky është realiteti. Te sofra e pas që është një dëmshuri, me noa vetë konë me thirë, za 30 ditëshit, e bo në një listë, fatkesi është thosë një a 12 vetëm dulën që... Për qene shumë dë... Kësia, oze, mora shemë, rita pak nurin, po e mora shemë, për me neutralizu. Shumë i kese. Shumë, sinqeresht, për e vlerëse këtë reflektim që e ke bo, edhe kjo është e domozërën për gjithëve neve. Ne nëse e synojmë falje në Ramazan, që Zotë në falë neve, ajo falje kalon për mes faljes në njëri tjetit. Muhammedin Alisam në kam suar duke thënë, kush nuk mshiran, nuk mshiruat. Që i bje, kush nuk i ap, nuk i ipet. Kush nuk falë, nuk falët. Prandaj, ja kanë përshku një gjendje të një gruaje, Muhammed Alisam duke thënë se është një grua agjeran vazhdimisht, dhe falet natën vazhdimisht, po e ka një të metë, e ka një problem, ishtë qëtësën kojshit e saj, pëqinët e saj, shënrat për gjuhë e saj. Muhammed së më tha, ajo është në zjarë. Do më, pëse nuk mundesh me qenë kaq në shpërputhje. Është e domosdoshme që adhurimi ndaj Zotit me të bëhet mirë me njerëz. Dhe e kundërta, ajo që është mirë me njerëz, s'ka qëre pa konë mirë me Zotin. Për shkak se ajo që e ka shtymë konë mirë me njerëz, qysh nuk e ka shtymë konë mirë me krijuesin e njerëzve. Kjo që ne kërkojmë një lloj homogjinizimi të vertikales dhe horizontales, jo shpërputhje. Prandaj edhe udhëzimet fetare janë në këtë frym. Fal, dashme ta fal. Fal, dashme ta fal. Nëse më lanë shpejt, do të thonë një shembull, në kohën e Muhammedit sa ka ndodhur një fushat egër kundër familjes së tij. Ka pasur një keqadarsë në atë kohë që kanë dashur me një llos figurën e tij kështu më radh dhe kanë nxit disa, do të thonë shpifje ka shi familjes tij. Dhe kur ka parë të tëra sqaruar se këtë në rregull, do të thonë Ebu Bekri, do të thonë baba i gruas së pejgamberit Aishës, ka pas një kushëre që është përfshirë në fushat kundër çikës e Ebu Bekrit, ndërsa ky kanë imu vazhdimisht. Edhe ka thonë unë mos ndihmoj ty. Kuptim të asaj ti më kon pjesë kësaj, pjesë e kumprit. Zoti nuk e lan këtë qendrim. I tha mos ta ndalin dorën bamirësit. Falni. Shiko, mos e ndal dorën. Fal e te kala me çfarë motive? A ke dëshirë me ta falë Allahu ty? E Abu Bekri tha, po Zot, kam dëshirë. Shkoi te filani tha, sa të tuçi, prap vërtet shkrim me qenë afën. Kjo është bukuria e Islamit. Nuk lejon që njeriu, domthon, të shpërfaqë dhe të dominojë inatet, egot. Kërkon falje ose fal, për shkak se din se akti më i guximshëm i njeriu është me kërku faljen. Por akti më i guximshëm se me kërku është me ia fal dikujt. Për shkak se ai ka binë se Zoti ia fal atij. Po, s'po duam anë të familjes shqiptare, të gjitha ato që shem. Gjithë ato janë përveç besimit, kemi pasur një kod zakonor, i cili ka mbajtur një familje pak koza të grumbullum, një kanë disa kode, cëllat i ngërshëtu ma to fetare, dheri kumënet me shku individi. Nëse shojmë i mujtë e fundit, rritët është në rriti numri divorceve. Zdo ditë kemi vrasje. Në aspektin ekonomik, jemi ma mjenë se graso me vitet e kalumes, po flasë për dekadat. Qka pëndot? A ka kriz? Shësnia Kosovare. Kur thëmë kriz, po flasë për krizën e besimit, ajo cëla e regulon mirëqenjen, spiritualin dhe mshmërin për cëllën falim deri me tashos. Ku e konzideron? Kur cëllar së gjendja e familjes shqiptare? Nëse i marrim zë këto gjanat, dekurit negative cëllat në ndodhin, përbesë është qëtësuse. Pa dushim, statistika që vinë janë qëtësuse. Do më thonë edhe numri shkurërizimeve,
patjetër numri i vrasjeve, me gjitha këto janë shqetësuese. Pavarësisht pak a shumë, një me qenë për neve është shqetësuese. Një familje me udhëthy është shqetësim. Një ogjak me ufik që të populli është për neve shqetësuese. Mos lasim që po ndodhin fatkeqësisht gati çdo javë kështu me radhë. Tash nga aspekti fetar, është çdo profil e ka edhe shpjegimin vet për këtë, kuptimin sociologjik, psikologjik, ekonomik, unë jam profesionist i fushave të tjera. Në kuptimin fetar, domethënë, problemet e tilla ndodhin e para kur zbrazët jeta bashkëtore nga kuptimi real, kur bëhet formalitet. Pse që kanë fillim? Pse martohet ky me këtë? Çfarë kuptimi ka? Nëse kemi qëllim objektiva madhore që ka familja, rëndësinë e familjes, i te kalim shumë probleme. Ndërsa nëse familja është aventur, është eksperiment, është mundësi për të fituar diçka kështu me radhë, momentin në parë na largohemi. Çu është pasojë këto? Njeri primitiv, ai sa sut primitive ka pas sillimin e qartë të jetës. Zatën prej njeriu të parë kur e ka marrë fjalën në shkollë ka qenë pikpyetja për qëllimin, për krijuesin, Zotin edhe shërbimin. Ka po shkojnë, na sot kemi teknologji, kemi zyrtha, faqe ndryva. Çu shpjegohet kjo hoza? Ka shpjegim? Po kjo është. Njeriu më derë sot e up e merr jetën si avantur. Shiko, njeriu sot ka arrit që shumë çështjeve t'i ia përgjigje. Pse? Po s'ka arrit mi dhonë vetë vetë përgjigje. E pse une? E une pse? E une pse jemë këtu? E une që fa po kërkoj këtu? A në kjo është e pjesa që duhet pa tjetër të mbulohet me besim. Pa tjetër. Nuk ka mundësi ndryshe. Nga se Zoti është krijuesi. Dhe e dinë mas mire për shka në ka krijuar. Ne mund të shërbim me zbulimet e tjera teknologjike, ecim tutje, ndërsa, se për këtë vetë vetës tonë, duhet i këthemi ai që në ka krijuar. Sikur se i këthemi gjdo kujt na që e ka zbuluar dhe që e ka shpikur dhe që e ka regulluar. Prandaj, ikjen nga vetvetja, ikjen nga Zoti, është ikjen nga përgjigje. Ikjen nga përgjigje është ikjen nga kuptimi, nga domethënia. Dhe sa ardh ikëm nga kuptimi, domethënia, ne bardh një botë boshe, të pakuptimt, ku gjithçka pastaj i nështohet rastësisë, egos, i nështohet inateve personale, e kështu me radhë. Ku jemi sot? U mendoj që jemi në këtë fazë kritike, domethënë të humbes së përmbajtjes të kuptimit. Ne pse? Ne fol shumë për kuptim. Pse? Pse hupja përmbajtjes së kuptimit? Kur ma shkollum s'kemi qenë, kur çasëm më shumë në i libra, e në teknologjinë informatike nuk kemi pas. Ku stagnojmë? Vetësh, por njeriu ka eliminuar burimet më të rëndësishme të informimit, duke i kufizuar vetëm një. Për shembull, shkenca është e rëndësishme, është burimi i informimit, është burimi i njohurisë, por nuk është i vetmi. Nuk është i vetmi. Krahas shkencës ne kemi burimin e njohurive që shpallen nga Zoti. Sigurisht me begatin nga Zoti, përjashtimi i shpallës komplet nga jeta e njeriu dhe tendenca për të mjaftuar vetëm me përgjigje shkencore në të gjitha fushat e jetës e ka prindin këtë gjendje. Shkenca jep zbulime, jep konstatime, jep këto, mirë po nuk është e aftë që t'i jep të gjitha përgjigjet. Veçanërisht për shkak ato që kanë bënë me aspektin e njeriu si qenie, si objektiv, si synim në jetën e përditshme. Prandaj nga perspektiva islame, burimet e njohurisë, ku njëri merr njohuri janë më shumë se një. Po do më kthyt te Zeneza. Shpallja është një burim i njohurisë. Zbulimi dhe eksperimenti është një zbulim apo përvoja është një burim i njohurisë. Prandaj ne duhet gjitha këto burime që janë pasuri për neve, ti konsultojmë për profile që flasin. Eliminimi i burimeve të tilla dhe të mjaftueshmëria që vetëm shkenca t'ia përgjigjet dhe askush tjetër, u mënej njeriu është duke e robotizuar dhe duke e nxjerr nga aspekti human që e ka fol Zotin ta. Për më kthyt te krekto, për më ka krezionizëm, po kthehemi te asha suhet jetë. Po, cili është kuptimi i jetës? Cili është qëllimi i saj? E din që ka sot debate shumë nga çka është jeta. Varet nga pikpamja ideologjike njerëzve. Folim për këtë pjesën. Andaj po duhet mendoj me një rrëfim tani në ozë. Cili është kuptimi dhe qëllimi i jetës? Fillimisht duhet pajtohemi se jeta ka qëllim. Ka qëllim. Ka qëllim. Nuk është rastësi e as nuk është kocsi. Është ka qëllim. Kjo është e para. Pastaj, ne do të shkojmë me disa premisa të caktuara, 1 2 3 4, që përmes premisave të vinë me konkluzionin e caktuar, po më ne kështu funksionon. Këtë hapsin është i yjevës. Po do më një live për zizjen, jo përmes YouTube-it ku të përcjell. Njeriu, domethën premisa e parë është se njeriu është i krijuar. Nuk ka nga rastësia, as nuk ka nga azhia. Është i krijuar. Dhe kjo i jep njeriu të nder, për shkak se nuk ka ardhur rastësisht, as nuk ka si pasojë e zhvillimeve apo evolucion zinxhiror, sikur se thuhet, por ka ardh me kujdes hyjnor të veçantë. Do të thonë, i krijuar në mënyrë specifike. Kjo ja kthen njeriu vlerën, ja kthen njeriu e përsin.
Por shkak se qëllimisht Zoti ty të ka krijuar këtë formë kështu. Nuk ke rasi, nuk ke teknologjike. Jo, nuk ke tepric. Nuk ke përbërje kimike që funksionon din kod caktuar, pastaj shpërbësh kimikisht kur hudhesh në varrin ton. S'është kështu. Nuk ke qelizë e gjallë dhe pastaj vdes qeliza, vdes edhe ti. Nuk ke kështu. Ti je për teksoj diçka, më shumë se kaq je. Andaj njëri ka nevojë që të kthehet në origjinë, ta njeh vetveten, ta njeh vlerën. Është i krijuar. Krijimi është nder. Nga se kush të ka krijuar? Zoti i gjithësisë, jo gjithçka. Prandaj këtu është gjeneza e përgjigjes, apo. Pastaj pas kësaj, apo. Nëse jemi të krijuar, pas ka krijuar. Ky krijues që na ka krijuar i ka disa cilësi. Domethënë, i ka disa veti caktuara që realisht e kanë bo me na kriju neve. Cëllat nga to? Ka të shumë të njën nga to është, domethënë, për me kriju duhet dije. Nësë mund është me kriju, shika, sot me konë mjek duhet dije, me studiu krijimtarinë e Zotit duhet dije, leu me kriju. Në duhet dije. Në është i gjithdijshëm. Apo, duhet urtësi. Në gjithë shka këtu, ke pash, shoskjenca ka zbulu që gjithçka që ka të njeriu e ka një funksion. Kjo është për këtë, kjo është për këtë. Ky harmon e ka për këtë, kështu më radh. Apo gjithçka është që e ka një mesazh. Gjithçka lëviz mbrana një orbitë të caktuar për të realizuar një qëllim të caktuar. Domthon ka urtësi. Domthon ky Zot që ne ka krijuar që ne ka gjithdijshëm. Ky Zot që ne ka krijuar që ne ka shumë i urtë, po din mi vendos gjërat vendin e vet. Apo ky Zot që ne ka krijuar të gjithfuqishëm. Se smush me kriju këtë njeri kështu me gjitha këto komponente i dap me kon, është i gjithfuqishëm. Po është i mëshirshëm. Se shikon, na ka krijuar, ne tash kemi familje, duhem mes vete. Kush na ka këtë mëshirë? Kush na ka këtë mëshiri? Zoti i gjithëmshirshëm apo? Tash kur ne te Zotin se është i gjithdijshëm, e se është i urtë, e gjithfuqishëm, tash përgjigjem për veten tonë normale kërkon te ky. Për shkak se ky është i gjithdijshëm. Prej ti kemi marr dijen, prej ti kemi marr urtësinë, prej ti kemi marr mëshirën, prej ti kemi marr gjithçka që sot ne kemi. Nëse i marrim begatit nga Zoti, nëse i marrim mirësit nga Zoti, nëse gjithçka e marrim nga Zoti, pse përgjigjem për veten tonë se marrim nga Zoti? Më repeti, ajt kallzon. Ajt të kam shkëkë. Qëllimi i jetës. Qëllimi i jetës është, domethënë, që ti shfrytëzosh begatit. Ti je në epërsi të çdo begatie. Gjithçka është në shërbimin tënd. Që ti të jesh në shërbim të Krijuesit. Domthon ti e kivesh në rol, ti shërbesh Krijuesit për të mirën tonë, duke u shërby me begatit e Krijuesit. Domthon ti shërbesh. Njëri nëse nuk i shërben Krijuesit, i shërben çështjeve tjera, të cilat janë krijuar për të shërbyer njeriu. Dhe kjo është absurditeti. Vdekja, po zbashkë. Prandaj njëri duhet të lëvesh ta thon po. Domthon njëri e ka një rol. Ai roli është domthon ta ndërton botën. Ai roli është ta organizon jetën. Ai roli është të jetë në shërbim të Zotit me udhëzimet e Zotit. Ku janë udhëzimet e Zotit? Janë tek shpallja, te ai burimi i njerëve që thash duhet më kthy tek ai. E pikërisht Ramazani është rikthimi në këtë pikë. Nëse në Ramazan ka filluar zbritja, rikthimi te shpallja, rikthimi te njoja vetvetes njeriu. Cili është misioni i mazhi i botës sot? Hipotetike, gjithë njerëzimi në reflektim sipër, po, për te besimin dhe feve, rikthimi te mesazhet, pas mesazhet abramaike që janë kryesore. Na nëse i referim veç një ajeti kuranor për këtë që përmene, si funksion jeta, do më mbi bazën e kësaj që përmene. A Zotë i thotë, oju njërës, ne ju kemi kryuar nga një mbash në femër, ju kemi nda në kombë, në fise, në familje, ju për të përqa, ju për të luftu, li të arafu, që të njiheni, që të shkëmbeni përvoja, që të ndihmoni, që të bashkëpunani, kjo dhe që të bota, më shumë bashkëpunim, më shumë shkëmbim përvojash, më shumë ndihm, më shumë mirëkuptim, më pak lufta, më pak arrogancë, më pak egoizëm. Vdekja, fundi apo fillimi, o zë dashtën? Nëse vdekja është fillimi i takimit me krijuesin për njeriun, pse njeriu vazhdon me pas ende frikë, vazhdon ende me pas me kalkulu në ato se cush ka misjen fundi, vdekja si koncept, fillimi apo fundi? Nëse është fillimi, pse duhet me pas frikë nga vdekja? Nëse vdekja është vetëm fillimi i rikthimit atje në gjenezë, edhe takimi me krijuesin. Si pas konceptit islam, pikpam islame, vdekja jep kuptim jetës. Nuk e shëmton jetën, po vdekja jep kuptim jetës. Për çfarë arsye? Për shembull, njëri nëse din se e ka një fund dhe ka një mision. Çka nuk kupton kjo? Që është i zellshëm dhe i përkushtuar misionit të tij. Nuk ka kopë më me gjëra të tjera. Unë kam punë me krye, funi po vjen, unë duhet me krye të punë të tjera. Sikurse studenti që është në provim, e din që e ka një fletore përpara, i ka disa pyetje dhe e ka një fund të provimit. Ai s'ka kopë për punë të tjera. Ka marrë me këtë çështje. Prandaj është i zellshëm në provim, është i fokusuar në misionin e tij. Njeriu sot është i shkapërderdhur, është fatkeqësisht i prekur nga shumë kaose që nuk ja kanë humbur identitetin human kush është njeriu realisht.
Ne kërkom që njeriu të t'i kthehet vetvetes. Kjo është mesazhi jon. Vdekja e rikthen te vetvetja. Te mesazhi, te roli, te fuqia, te ke fundit. Gjitha këto që kanë arrit, gjitha këto që po i shohim, gjithë kjo pasuri, gjitha këto edhe historikisht, edhe sot gjithmonë dëshmojnë se njeriu nuk është i pamposhtër. Vdekja vjen për t'ia treguar se i thyshëmi, i mposhtër i. Domthonë, në vend që vdekja të jetë befasi e pakëndshme për të ballavaçuar me disa realitete që i ke injoruar sa ka qenë gjallë, përgatitur për të realitete që tim befasi e këndshme e i gjen pas vdekjes tënde. Prandaj është fundi i arrogancës, është fundi i mendjemallësisë, është fundi i kaosit, por është edhe gjithashtu fundi i mundit dhe i zëshmërisë, kuptim të kësaj bote, është fillimi i një bote tjetër ku për dikën është befasi e pakëndshme, e për dikën është befasi e këndshme nga se është përgatitur për të. Varësisht çështë që kuptoj jetën, do të jetë edhe vdekja jote. A nëse lexojmë librat shajt me rahmetin të madh të Zot, a ka vend për befasi? Për derisa i garanton që është mëshiruesi, mëshirbërësi, edhe falsi, gjithë falshmi. Patjetër, por ato e përmend edhe më herët, domethënë ne nuk duhet të jetojmë në imagjinata. Islami nuk lejon njerin të jetë në iluzione, po e kthen realitet. Cili është realiteti? Realiteti është ti mundohu pjesën e mbetur e krye Zotit. Në gjithë mendim mbarti. Mi po ti mos u mund afare edhe injoro udhimet e shpalljes apo dhërrinë e iluzionit se Zoti e fal, kjo është iluzion. Prandaj ne duhet që të kthehemi realitetit, sikur se në këtë botë. Për shembull, nuk mundesh me kon ti njëri punon me një firmë apo edhe shpeson në rrugë, po s'punon firmë fare, nuk shkon punë fare, edhe në fund pret rrugën, ku nuk ka qesin rrugën thot so ka prat shefi. Apo a ka arsye këtu më thon? Jo, absolutisht. Prandaj ti e bën punën tonë. Ti angazhou, përpjeku, më thash, ne jemi katar, ne kemi cilësimet tona, ne kemi dështimet tona, fatkeqësisht ndodhin këto punë. Por përpjekjen për t'ia dalë, për t'u fisnikruar vazhdimisht, për të kërkuar falje vazhdimisht, përkundër rrëzimeve, lëshimeve, arsitjeve, përkundër kësaj, ne përpjekemi. Zoti do të përpjekën. Edhe pse ndoshta nuk ja dalim sikur se ka kërkuaj, por t'ia dëshmojmë atij se çef kena pas. Dert e kemi pas. Mu nuk jem sa të kena shumë. Çi kjo është pjesa jonë. Pjesa jonë. Po. Hoz, Zoti edhe feja. Shpesher, Zotin të nësizit njërzimi thret Zotin. Feja, kemi pasë edhe në kalium edhe sot vazhdojnë të ketë ende polemika, dasht e pa dasht, njërës e kësë përdorin, është edhe bërim i konflikteve. A mund kuptohet Zoti pa fen dhe feja pa Zotin? Qka është feja në lidhje me Zotin? Është manuali? Apo është e cila paka shumë enda njërzimin? Po, dy gjështje këto. Gjështja par, dhe më thonë, feja, si në basë pikpames islame, feja është pjesë e kujdesit hynor për njeriun. Sikur se Zoti është kujdes për ushqimin, për pijen, për shëndetin, për arin, për to, është kujdes edhe për manualin e organizimit jetësor dhe shfrytëzimit e begative të brendshme të kësaj bote dhe botës tjetër. Do, është manual, nuk ndahet nga Zoti. Nuk mund të ndahet nga Zoti nga se është pjesa më e rëndësishme e kujdesit të Zotit për njerëzit. Pjesa më e rëndësishme. Është parë për shembull, disa pak më thjesht, po sa më parafru. Ni mësues ose profesor që është në shkollë, apo fëmijë u bën keksa, u bën çokolada, apo u bën tesha, ama kur ti shpjegon kur gjë? Të është i mirë, po ti roli kryesor më shpjegoj diçka njerëzve. Ja, mesazhi. Po çfarë të bëj? Ta rzuati po na me hunger, me pi, me këto, mos po na mëson çka më bë. Është pa kuptim. Është pjesë e kujdesit, e domosdoshmë nuk shkputet, nuk mundesh me kuptu Zotin pa fe, nuk mundesh. Absolutisht. Për shkak se Zoti është diçka tjetër. Kuzimeve, formës që i ka dhënë, manualit apo mas pore për shkak të natyrës së besimit. Na Zot nuk e shohim. Apo ku e dim çka don Zoti? Ku e dim çka nuk don Zoti? Ku e dim kush është Zoti? Ku e dim kush jemi ne? Gjitha këto pyetje janë të rëndësishme për ta manifestuar fen. Nuk kur për shembull, Zoti ka dërguar pejgamber. Pse? Më mësu njerëzit çka është e mirë, çka është e keqe, çka don Zoti, çka nuk don Zoti. Për këtë arsye, nuk është besimi në Zotin, për shembull, pikpamje individuale çdo kujt, nuk është kështu. Qase kjo nuk është formë fe. Se asgjë në këtë botë nuk është kështu. Kur gjë në botë s'ka kështu. Kur gjë nuk është, çysh don ti? S'mundesh. Shikoj, është një kushtetut, të gjithë e respektojmë. Është një ligj, e këtë respektojmë. A mundet me funksionu një vend, përshamë me thonë kryetari i shtetit, që i shdo një rëndani, ligjën bënë që i shdo një, ndash të jenë të kuqën, të pëlqen, të jenë gjelë bërën, si do të bëdë në tokë?
Banat kaos. Pa tjetër, duhet me koni regull. E për të pas regull në raport me Zotin, për të pas një regull në raport me njëri tjetërin, Zotin ka dërgu, pejgamber, dhe ka zbi shpalli. Pra nuk konceptohet feja pa Zotin, a Zotin pa fejnë. Nga se në këtë aspekt pasaj, Zotin bët shumë imaginar, shumë abstrakt. Në në diqka që thjesht existon, pas nuk din fare qysh, është qka si kërkane, kështë më radhë. Dhe kjo abstraktivitet e humë realisht kuptimit dhe përmbatë në besimit. Mesazhet e shumta, çësia e lehtë në informata, konspiracionet, dinamika e shpejtë e jetës, gjendja e shpejtë ekonomike, arritja e standardit, po flasim për 80% të botës, apo të tërësohet njeriu. Edhe pa arritur njeriu në vetësim si çështja materiale nuk është e hapur, që e hapur si shpirtërore, përderisa po flasim për depresione, nëse flasim për shtetet e mëdha me ekonomi të zhvilluara, po flasim për probleme të mëdha me lëndë narkotike. Po flasim se cilën qytet ku ka qendra të mëdha ku njerëzit kanë problem me depresionin, rritja e madhe e vetvrasjeve. Apo ti të sot njeriu, ata është pikërisht ky ato ku cilët thënë se njeriu në farë forme ka ndarë të nkon jashtë në kry, që i rastisht në këtë vend, i e vetëm një përbërje disa cilizave, që në moment saktum të ciliza bin tokë dhe përfundon gjithçka. Apo ti të sot njeriu, apo ti të sot njeriu në shkenca, teknologjia, dinamika, ajo që sot që konsiderohet që është informata kryesore. Na ju thatë në fillim të emisionit, ra Facebooku, lajmi kryesor është në këtë botën, ra një një rreti social. Ndaj kuj, ndaj një njeriu, që ka ju ofron kërë rreti social? Përveç një fotografie, një ekspozimit, kur ti e shfaqet dhe ekspozon mendimin tënë ose knasi, kur të tjetë kjo një iluzione, bi ato që konsiderohet sot që është harmonia së secili. Po prapë se prapë, përfundimi është përfundimi në qendra. Nuk ka nevojë me bëhë analiza shumë, asë konkluza. Mjafton gjendje përgjithë me njerëzimet, mjaftojnë studimet që bëhen vërdimisht dhe që është përfaqë një gjendje pa dyshim shqetsuse të njeriut. Apo të tjetërsohet njeriu. Nuk du me shku me absolutizme, është tjetërsu. Jo, nuk është tjetërsu. Ka ende humanizm, ka ende njerëzit, nuk lënë Zoti me ujë tjetërsu. Apo rrezikohet me ujë tjetërsu? Po, po rrezikohet. Po rrezikohet me ujë tjetërsu natyrshmëria njerëzore. Njeriu është qenie posaçme. Nuk mundet njeriu me pas natyrë, për shembull, materialiste pura. Sa është çështë njeriu, thotë. Është diçka tjetër për te kësaj. Nuk mund njeriu me qenë i tillë që galet i kryesor është çush me hunger, çush me pi, çush me knaq epshin. S'mund me konkurrir nga se ky nuk është njeriu. A pja imponon koha dinamika, ozë? Po, dinamika po imponon, po ne duhet të rezistojmë duke u imunizuar me shpalli, me besim. Edhe këtu është thirja jonë. Klithme jonë është që kthehuni i besimit që t'i kthehen imunitetit. E, me këtë imunitet mundi pas e leshëm t'a përdoni shkencën, aspektin material, s'prish punë. Të gjitha, po thëmë kushtimisht, virusa që dominojnë në botë materiale, realisht nuk të dëmtojnë për shkak se ki imunitet mjaftueshëm nga besimi që i ki. Por pa këtë imunitet, të hysh thjesht vetëm aspektin e psharak në botën materialiste, të tërsosh, pa tjetër që të tërsosh. Dhe na përshujmë sot, përshamë, të tërsim në raporte pridnore, të tërsim në raporte gjinore, të tërsim në shumë aspekti që njeriu realisht pëhum vetën e ti. Ne sot edhe nga qendet e shumë të studimeve, jo vetëm fetare, por edhe të tjera. Shumë që njeriu përshamë sot si pasoj e këti zhvillimi, nëse nuk dominohet nga vlerat caktuara, nëse nuk e merë njëri në kontrol, tërë kështë vëdhën madhë, mund të kodit njëri në keqë. Për shambull, nga ato që këmë lezu para dhe dite, forumi botnor ekonomik, kanë zinë një raport për rëzikje që i kanës njërzimit. Kanë pasë njëri për rëzikohet nga rëzikje. Dhe është interesant, i sjetë tri rëzikje, nga qka një rëzikohet. Nuk është feja rëzikë. Shiko, të na do njërës dalin qëtirë, thunë feja rëzikë. Studimet e qendrave eminente, kredibile, nuk konstatojnë se feja rëzikë, të na ekspertë caktumë dalin dhe thunë që po ola rëzikë. Po lezëm një vra konspirativë, është ta shumë klasëm konspiracion. E gjeni të, apëton, do raporti fund 2024 që ka dalin nga forumi botnor ekonomik, thë tri janë nga rëzikët. Rëziku i parë është dezinformata. Ka shumë informata që realisht nuk janë të sakta. Lajmet e rrejshme e rrezikojnë njeriu më të madhe, nga se manipulohet njeriu, mund të sillen konflikte, mund të shkaktojnë kriza, frika, panika, depresione, si pasoj lajmeve të rrejshme. E dyta është edhe gjithashtu aja që ka të bëj me këtë inteligjencë artificiale, që shumë janë tuke u folë për të edhe kjo. Dhe kjo është një zhvillim interesant. A mund të zavendësoj njeriu? O, unë që një vjetë ri pa zoom të e pa, të e testu për që është e për cëllat të nëj. Për me gjithë ato, është një robotik e cëla nuk mund është me ndëlidhë, që është ndëlidhë dhore në zemrën. Ka shumë stagnim. Që është e shekit, ashtë arrogancë njeriut, e shekër krosje, e shekë të zavecim të njeriut, ashtë e arritun kjo punë, ka pas, është që të arritun edhe klonizimi. Por,
E gjitha asaj për mimi tu kryusin. Qyshë, so kam rëziku të inteligencë artificiale? Për shenë rëzikim? A për shenë një volim? Apo shkon, është normale, të njerë që kanë imunitetin, që ta që është imunitetin mjë besimin? A për rëzikohet besimin dhe feja nga inteligencë artificiale? Dhe që, përpjekja e njeriut, përpjekja e njeriut, për me eliminu Zotin nga jeta e tij, nuk është e tashme, është e hershme. Pse? Ka lind kjo, ka spjegim. Eliminimi i Zotit nga vetë njeri, nga jeta vetë. Pikrisht është për shkak se dominohet nga epshi. Zoti kërkon nga njeriu që ta dominon epshin. I epshi me dominu. I vendos kufit caktuar për të kthyer në normale. Ka njerë, për shembull, kushtimisht. Nëse njeri ka pushtet, edhe i themi, nuk kidet këtë me bë, e kufizon, çka bën ai? Tregut arrogant, e këtë përët pushtetin për me i elmu zëra që e pengoj në përmbushin apetitive të ti të papërmbushra, apo, normal është ka punë. Mi thonë, për shambull, një njëri, ti këto s'ki drejt me bëhaptën, pekati për në këtë punë. Normal që ai veç s'ka mundësi se të eliminën nga egzistenca, normal, për shka se ti pia kufizon një dëshirë që ai më t'i është duke kërku me e përmbush. Zoti është autoriteti, i cilë në mësën, ku jam kufit, që ka është dobishme. Dhe njeriu, kur vjen në situatë caktuar të dominimit të epshit, tenton që me e harru Zotin e tij. Në përpjekje me e harru Zotin e tij, tenton me qenë zëvendësuesi i tij. Dhe vjet pasaj të gjërat absurde që vazhdimisht gjatë historisë janë treguar të dështuara. Kjo për shembull. Cilë është opinioni për inteligjencë artificiale? Mendoj që është një, unë mendoj që në kuptimin e përgjithshëm, mendoj që është një përparim, është një zhvillim, ka dobi të veta, por normalisht nëse tentohet që të jetë një zëvendësim alternativ për njeriu në këtë moment, mendoj që është shumë rrezikshëm. A mund të bëhet një gjë tillë për vetë Zoti jep garancë edhe besë ndaj krijuës, ndaj krijesave të veta për ditën e fundit, për ato, për problemin që kanë vëlla fashu, janë zotimet të tina shumë të qarta. Ke libra sot për shembull nga studios ndryshëm që flasin për shembull libri Homo Deus i studiosit Havari, ai në fillim të librit çka thot apo? Thot nga pikpamja e tij normalisht ateiste, a e lezon historin vetëm nga aspekti materialist, që përpjekje e njëriut me dominu natyren dhe me përreshtu Zotin. So. Dhe a i konzeron që tashmë kemi arë në pikën kulminante të kësoj përpjekje. Kemi arrit që me i menagju kriza që na kanë rëziku, i bjen si shambu termetet, vulkanet, e kështë më radhë. Dhe ti endë se përfundon ledzimin e paragrafit të parë, dhe gjënë lëme si një termet ka mytë 50.000 vetëve. Ku është logika? Ku është dominanca? Është logjika kjo për me mbrojt njeriu nga paralajmërimet dhe dënimet që vijnë nga Zoti, apo të zavendësohet Zoti, arroganca e njeriu për zavendësim të Zotit? Unë nuk po duam të thon apo dënima çka është apo. Po tendenca e njeriu me e zotnu natyrën, duke përjashtu ligjet e natyrës dhe me i rikthy sipas konceptit njerëzor është e pamundshme. A mund t'i arrijë njeriu një zot të tillë? Për të kundrejt zotimit që i ka dhënë Zoti? Po nuk mundë, se na shërbejme me ligjë natyres, na nuk kryem ligje. Cilin ligjë njëri ka imponu natyre? I ka shëzu ligjë natyres në shërbim të zbulimeve. Por nuk mundë njëri me anurin ligjë natyror, nuk mundësh. Për shambull, është ligjë dili me lindë nga lindja, me shumë ka përindimi. A është ligjë Zotit, të Zotit e ka bo. Sikur se i ka onë Ibrahimi edhe Alisam Nemrudit, a ka onë jem Zotit. Ami Zot jam e bën diellin me lind nga lindja ka perëndimi. Ti thek kët ligj e bën me lind nga perëndimi lindja. A ka mësi po kët punë? A do të arrita si doj Zot? Kemi pas edhe në mesqir, edhe në gjatë historive. Nëse marrim kësyrë historinë e gjatë njerëzimit, faraonë kemi pas së mbret në zgrasohen me sot, jo të njëjta perandori, është e njëjta teknologji të paktën. Por prap ka dominim Zoti. A do të arrijmë kët zhvillim ekonomik edhe teknologjik njeriu ta dominojë Zotin? Njëriu të po e shetash me gjithë kjo zhvillim, ende ka shumë përgjithë të pyte të pa përgjithëra. Ende në përpët me njëriun. Me fërbetën. Ka së mundet të pashurush me ende. Ku është kjo? Nështë ta bua, dolin tjera. Ka krizat shumë të pashurush me ende. Ka fatkesi natyrore të pa përbalush me ende. Dhe më thonë, ne nuk duhet të luftojmë me natyren. Ne nuk duhet të luftojmë me këto situata. Ne duhet që të jetojmë si njerës, të shqyëzojmë ligjet e Allahut në natyrë, ti përdorim për lehtësimin e jetës tonë, ta përdorim shkencën, ta përdorim teknologjinë, gjitha këtu, por jo të na merr mendjemallësia, vetpëlqimi dhe duke u shërbyer me ligjet e Zotit, kemi arritur te kjo teknologji, tash i themi Zotit, tash ne na inventeje. Kjo është e pamundshme, nuk mundesh me konkë.
Absolutisht nuk mund me kon. Ai përshpejtojnë. Ai përshpejtojnë. Duhet me këto në rastin më të parë mundshëm. Hoxha përshpejton ke fundin e botës. Na e dim prej Kuranit famlar të edhe tregimin për faraonin dhe shumë tjerë lider e superfuqishtë në orën e saj si momentin e ballafaqimit, qysh i vjen fundi. Zhvillimi teknologjik, se tash nëse na frekuentojmë i shëdhën forume të ndryshme botënore dhe anej, e sidomos në familjet ku rrim, thonë gjithçka u zbulu. Funi botës, nuk ka më. Fun, ky o funi më. A do të arri, a e përshpejton fundin e botës, të e ditë që tash çdo libër, se cili, çdo i dytë e ka blinë libër konspirativ. S'ka televizion si ka dy emisione konspirative. Adin, për shkak sikushmërisë, për shkak njeriu, dinamikës, mungesës leximit, formimit, një opinionit vetë me pas njeriu, është trend këtë, po flasëm për shosinë tonë, ozë, fatkisisht. Njeri ka dëshirë tilë, ka prirje, që me zbulu diçka të fshehtën, po me ushqy koreshën e ti. Veçanërisht popujt që nuk kanë angazhim të duhur në shkencë, në zhvillim e kështu me radhë, janë prej konspiracioneve. Zakonisht do të thonë një boshllëk tek njeriu në jetën e tij mushet me tani me konspiracion. Normal kjo është thonë. Nëse mushëm jetën tonë me adhurim, me përkushtim, me lidhje me zveti, me shkencë, e zhvillim e kështu me radhë, s'ka vend për konspiracion, absolutisht. Kjo është natë kjo dihet. Do të thonë çase konspirative më tepër kanë popujt e pazhvilluar se popujt e zhvilluar. Sa ata s'kan kohë me mënu për konspiracione, ata kan pun tjera me Jesu tjepun. Pra ndaj zakonisht të regohet se kjo qështja e ndjenës konspirative është e popë që kan kohë me mënu për shumë pun tjera. Nuk kan vakta, për shumë tjera. Pra ndaj mene që njëri nga natyra ti imaginan, fetarisht nuk ka kështu, apëton. Fetarisht, dhe më honë, ne adim se bota e ka një fillim dhe ka një mbarim. Erë zhvillimin, nuk erë zhvillimin, do dhe kjo, një përshkojmë ka fundi. Është normale. Edhe zburimet shkencore po të regojnë. Se po shkojmë ka një fund, çka do ndodh për tek saj, na po shkojmë, domthon, ka tash kem lexuar dhe mesu kem lexuar, domthon zbulimet e punës që flasin për diellin, se po shkoj ka një lloj fikje. Po shihet apo? Zoti po dërgon argumente të shumta se ti njeri, nëse je me Zotin, je në përsi. Ti je Zotni, shfryzuesi i natyrës. Pse ajo çka është në raporte miqësore me ty, po don me e kthyn në raport armiqësor? Pse po bën këtë punë? Pse ti kush po të më kon mik me ty e me serbi ty ti po të më luftuate? Pse po bën këtë punë? Çka i pengon njeriu me i shëzu ligjet e natyrës në favor të tij edhe më thon Zoti më i kallon? Çka pengon kjo? Po absolutisht. Po vim deri minutat e fundit. Po duam të marrni mesazh për nga ana ju të ditë që njëri edhe shkencën edhe teknologjinë zë zotë tjetër për zëndrata të reja. Një zëndrata e re si është eksperimentale, po flasë për ta që ka një përdimitës, me dinamikën e re, me divorcin, me drogën, me alkoholin, me dinamikë, me diçka që nxason Evropës, e që nuk është Evropë, është një shablon, një kopje e dopt, cilë në kemi po për mes televizionit. Një zëndrata e cilë është e pregaditun totalisht me ato, me formën, ose që ka kontradita me ato që konsiderohet tradicionale edhe këto që konsiderohet sot moderne. A keni një mesazh për ta, për të disa po flasëm për një botë, për ato që konsiderohet sot moderne, problemet e bashku me këto probleme vinë edhe këto vese të reja? Unë para se me i dhenë mesazh rinis, unë po i dhenë mesazh udhëhecis tonë, po i dhenë mesazh prindve tonë, neve gjithve që jemi më të vjetër, që të jemi të kujdesshëm në trajnimin dhe trajtimin e kësaj gjenerate. Që ka për shembull, ne sa kemi çështje të pa përfunduara, so kemi probleme. Dhe në vend që të orientohet rinia ka shkenca, e të bëjnë ligje, e të bëjnë regula që stimulojnë shkencën, editorin, e përmjësën arsimin, ne bëjmë debatet saktuara për shumë për një regullim të kodit civil që te ke fundit ka ko për të në marlaj, ka shtetet të zhvilluara në përendim që ende se kanë përfundu këtë qështje e kanë kry shumë pun tjera. Ne do na mjanist pi fillimet atje ku dikush realisht ende se ka përfunduar. Prandaj që kjo është një mesazh ju i mirë. Domthonë që një shpërfillje e problemeve esenciale që i ka rinia. Debate për tema që çka i intereson të rinë këto temë tek e fundi. Ku janë debatet për punë ti që aty perspektiva ti, ardhmja ti, ku janë bibliotekat, ku janë librat, ku janë investimet e kështu me radhë. Pa i mendoj që kjo çështje e domosdoshme për të dërguar mesazhe të caktuar se ne për ju kujdesemi. Ne duhet me kthy autoritetin tek rinia jon, besueshmërinë. Nga se kjo shpërputhje me gjeneratave e ka humbur besueshmërinë. Dhe më një kur humb besueshmëria, njeriu kërkon për referenca alternative. Domthon baba nuk din, çka din baba, çka kjo? Qeveria nuk din kjo. Kush din? Pastaj din në YouTube, din në Facebook, din atje këtu më radh. Pra ne jemi në krizë të referencës. Kur rinia jon realisht e ka humbur besueshmërinë. Do të thotë ti përpara, për shembull, nona jote, babait ka qenë referencë. Definitivisht, model. Model?
Po, soc-ko model. Soc-ko model. Andaj, në vend të modelit pridnor, në vend që tjetë prindi model, në vend që tjetë një shkenstuar model, të shiko kush, qëfar modele promovohen, për shambull, në përmi. Fatke si shtregojone, në rrëzë sociali, është sfit, zdo ditë edhe jam e dhe se cilit. Tash, a e shë, për shambull, një modeli cili, për shambull, ka fam, ka këtë, që shë ka rritë, me në rrëmë, s'ka ishmërështë, lërë shkollës. Ato nuk janë rritë me shkollë, asë me shkencë, asë me lezim. Janë rritë me performanta tjera. Se kemi model, sëto, a i dushtu ma, a ka përgjësi edhe kleri, a ka përgjësi edhe e shakunzëllot racionale, edhe cila është mbi gjitha faj, është e kalumës, me thonë, në akademia. Po s'kemi model, sëto, sëto. Unë po thëmë që kjo është krizë. Tash, pëse s'kemi model, kjo është temë që duhet. Ashtë që është i krizës identitetare, hos? Unë konzërej që kjo është debatë që du më bënë për media tona. Fatke si është nga kanë shku minutat, po pes një emision tjetër me forë për që është modeli. Pëse s'ka këtë, ne duhet, kjo është krizë e gana punë. Pandaj, për i njën, thëmë që, për kundër fakte që nërë nuk mund të gjeni të kërkuarën, të kompletuarë, tek babalarët, tek shkollat, tek shumarët, me gjithat ka çfarë të mirat atje. Unë i ftoj të gjithë që t'i kthejmë diskutimin, debatit, muhabetit, mos u bëni prej e rrjeteve sociale, mos u bëni prej e jetës pa përmbajtje, bëshllëk, një jetë që veç thret në rrëktim, thret në joshje, thret në epsh, ajo është e përkashme, ajo kalon. Ndërso pjesa e mbetëris, pastaj me çka ku më mush. Prandaj prej tash ta mbushim jetën me atë çka duhet, me besim të duhur, me edukat, me respekt, me kontribut, me lexim, me shkencë, me të ardhme, që me lejen e Zotit edhe jetës japim kuptim, por edhe vendit i japim në të ardhmen ndërtim. Hoz, ishte kënaqësi ju pa për herë par live. Ju thash edhe atë ditë, ju ndjek që është prej fillimit kur i maj me në televizion tjetër, ishte kena si dhe një më krenuar si misin tonë ka klerik, për cëtë je gatshë me folë për te këtë për te shablonave, me folë për problematikat real, me cilë balafasot shosnia, e balafasojmë se cilin për i neve si këndërëm i vetën një pjesë i zeneratës pak ma tre. Falim derit shumë për konit në zdratën. Falim derit për te shumë për mundësin, janë ngritë qështje shumë serioze, falim derit shumë për këtë pjekuri, dhe më thonë që të flasë për tema tila. Shpresoj që të kemi raste edhe herave tjera që të zbërthejnë edhe më detajisht problemet që realisht po na vrasin çdo ditë Zoti na përmirëson gjendjen. Agjërim të lehtë për të gjithë shikuesit e emisionit tënd. Paqe, rahati e shëndet në familjet e juaja e Zoti na dhajë të mbarojë gjithmonë. Faleminderit shumë. Patriot tak ishte krejt se për këtë emisionit, për sondin emision për te aty në qenim sumi pa tone. Ju falenderoj shumë, ju urej natë mirë, zhumë mirë. E u lot takim prap nesër. Deri nesër, s'po thon bofshin se na ka hi gjysa e mujt, runi parë të shihim nesër. Natën e mirë. Pak materializëm, fatkeqësisht. Sotë mi u sumi tu e ta mu shumë të e nuk ka qëtë qëtë